Nën masa për mbrojtje nga COVID-19, të premten do të mbajt edhe testi i arritëshmëris për klasat e nënta, e cili do të nënështrohen bi 26.000 zënës. Testi i arritëshmëris do të mbajt në 155 qendra testimi në nivel vendi, ndërsa do të jenë të angazhuar bi 2.000 administratorë. Bi 26.000 zënës të klasave të nënta të premten do të nënështrohen testi të arritëshmëris, Ata me pike e fituar do të kenë mundësi të orientuhen për në shkollat e mesme, Testi do të ket 100 pyetje nga lëndë gjuhë shqipe, gjuhë angleze, matematikë dhe pyetje nga shkencat shoqërore e ato natyrore. Shefi i divizionit për vlerësim në Ministrinë e Arsimit Fatmir Elezi thot se gjithçka është gati për mbajtjen e këtij testimi. Testi është me pyetje alternativa, janë 100 pyetje nga lëndë që mësohen në shkollën e Mesmetolt. Doman klasën 6 deri në 9 testi arishmëris nuk është të test i bazuar në kritet, do thotë nuk ka kritet kalimit, nxënësit ti marrin pikë që i fitojnë në test. Do të çdo lëndë i marrin pikë të ashtu si që kanë dhe nuk, nuk ka kriter të kalimit. Testi a shmëris do të mbaat në 155 qendra testimi në nëmvel vendi, ku për monitorimin e mbarvajqës së këti testi do të jenë të angazhuar në bitë 2.000 administratorë, Për shkakt të mbrojqës nga përhapja pandemis COVID-19, e lezi potencion se në klasa do të jenë vetëm nga 15 në zënës. Zdo shkoll është e pajisur me dezinfektuos, në janë të sëgjërum që të bartin maska, edhe njësoj edhe administratorët dhe komisionerët janë në të detyruar të kenë maskat me veti në ditën e testimit. Do thotë duhet të respektohen gjitha masat kundër pandemisë. Për nga testimi është ndërshkim për nëzënësit që do të kapën duke përdorur telefonin brenda qendrës e testimit, ndërku testi a rritë ka qeni para partë të me 21 maj, por që shtyër janë barimi të vitit shkollor ka bërë që të shtyët edhe mbatja e këti testi.